Mali, po nis me ty. Rogerti, këtu e ka fillu Bikun, të u morë me familje tona, vazhdon mu morë familje tona, edhe menoj që është njeri maj paknoqëm në vetën e vetë. Edhe a bën t'ljut na me gry, a bën me gry, a bën me gry, a bën me gry, a bën me gry. Për një gjatë që Rogert, një moment ta dëgjojmë. Për një gjatë që është dënu këtu mrena që ka morë një zarfëzi edhe që është nashta dënimi maj madhe këtu mrena, ky vazhdon prap me të njëjtat gjona edhe nuk ka të ndoljun. Edhe njëjtën gjë dhe mirë e bën që qysh e patë dhe ju treguat si sigurim ato momentin që unë kom një debat me Rogertin, kë vjen edhe bëhet si sigurimi i Rogertit. Këta persona janë shumë fyz, shumë ofendus, edhe menoj që Rogerti ka urrëtitje ndaj vetes vetë edhe këto shpreh te krejt këtu na edhe me këtë banur të mrena. Stenaldo? Ledion, absolutisht njerë gjesti që të dy bëjnë duke ardhur në fytyrë. Njëri nga njëri krah, njëri nga ana tjetër është një provokim total. Gjithë një në kërkim të një reagimi fizik. Kanë përfituar nga fakti që në atë moment shtëpia ishte goxha e ngarkuar dhe kanë ardhur si njëri dhe tjetri, mbasi unë i kam thënë, ndërsa debatonte Miri me Mateon, në një moment Mateo i thot, ti të kanë bajt shokët. Dhe unë i them, po, këtë e kanë bajt shokët, këtë tjetër e kanë bajt familje tona, ty të kanë bajt dashnia e klasës 9. I them disa komente disa prej banorëve që realisht i besoj këtë brenda. Këta të dy çohen, njëri nga njëri krah, tjetri nga krahu tjetër, vinë në fytyrë, thonë ato fjalët e tyre fyse të tipike që janë bërë tani të zakonshme, por shumë të shëmtuara. Shumë të shëmtuara, shumë të shëmtuara. Unë kam përmendur gjëra që i ke sjell ti brenda shtëpisë Big Brother. Ledion, unë nuk e di, a e vën këta vetëm një herë në vendin tim, të jemi ulur këtu në divan dhe në konfuzion total, sepse shumë zhurmë në shtëpi dhe më vinë dy njerëz në vesh, njëri nga njëri krah, tjetri nga krahu tjetër, në mënyrë më të shëmtuar të ndryshme, duke përfituar nga një mungesë vëmendjeje në këtë situatë dhe duke ardhur dy burra të mëdhenj këtu në moshë të tyre, në këtë lloj forme, ngjitur në fytyrë në mënyrë kërcënuese, duke kërkuar vazhdimisht një konflikt fizik, ndërsa ua kam thënë të dyve disa herë. Këtë komunikimin këtu ja bëj Mirit, nuk e kam qef. Nuk më duket normale. Nuk më duket normale as pusjesha e këtij. Po Ledion, e ke çfarë nuk më duket tjetër normale? Nuk më duket normale provokimet e jashtëzakonshme dhe fyret e jashtëzakonshme që bën raport me diferencën time fizike. Po them, fakti që unë në këtë shtëpi nuk janë viktimizuar kur. Jam munduar Rogert, a ka mundësi Rogert, a ka mundësi? Po them, a ka mundësi? Po jo mor zotri, sepse kjo ngërdheshja që ke në fytyrë. A di çfarë nuk kupton kjo ngërdheshja që ke në fytyrë? Që ti, bashkë me ngërdheshtin tjetër aty afër, nuk jeni fare të ndërgjegjshëm për atë që bëni. Keni një mungesë të thellë ndërgjegjeje karshi një njeriu me aftësi ndryshe që është i barabartë lojtar si ju në Big Brother. Dhe në vend të përdorni argumentin, fjalën, empatin, ju përdorni të vetme gjë që është në të kundërtat idealit. Në të kundërtat idealit, pra një njeri i cili nuk e ka shisën e të parit, po ka orientimin vetëm me shisën e dëgjoj, po flas. Miri, jam duke folur, sepse ti urdhëro? Mos më përfshi te kjo gjë. Po kë të përfshi? E disën të përfshi. Po pse kur e ka përmendur ndajherë këtë problem? Po i lecak, nuk i lecak. Realisht jam i keqardhur për të dy ju. Jam i keqardhur për të dy ju, të cilët edhe mbas asaj që pam, edhe mbas kësaj thirrjeje, realisht më vjen keq se unë jam okej me njerëz që bëjnë gabime dhe mund të thua shumë lehtësisht, dëgjoj, ete prova, ishte një moment rëmbimi, fakti që ju ngërdhesheni dhe nuk jeni në gjendje të kuptoni se çfarë keni bërë, tregon shumë për ju të dy, ose tregon as për Stenaldon, as për mua, as për ata që më shohin. Nuk është problemit e thonë, mër. Nuk po diskutojmë çfarë i keni thonë. Po diskutojmë
se si sjellja juaj si dy hiena rrethuat një njeri i cili nuk shikon dhe për këtë arsye një njeri që nuk shikon nuk lëviz dot, nuk ikën dot nga timër e gërësirë që i ke ardhur në vesh. E kupton? Dhe sjellja jote ishte një sjellje prej e gërësire. Edhe sjellja e mirit ishte një sjellje prej e gërësire me zero empati, me zero njerëzillik, që u afruat një njeriu që nuk di se si të lëvizi nga vendi ku ishte ulur. Në rregull? Jo, nuk është viktimizim kjo. Po ti do që ti do të lutem. Ti do që unë të normalizoj poshtërsitë që bëni ju. Unë poshtërsitë e tua nuk i mbuloj zotëri. Dili vetë për zot me fytyrën tënde. Ti bashkë me mirin shkuat është ndryshe. Ta them unë pse është ndryshe. Është ndryshe sepse ti ke mundësi ta vëzhgosh personin dhe të lëvizësh. Kurse ai nuk ishte nga me lëvizmër, sepse nuk ka si të lëvizi një njeri që nuk kupton nga i kanë ardhur dy njerëz. Në rregull? Kështu që për t'i dhënë fund, bërtit sa të duash se nuk e për ta ndryshuar mendimin tim, të të vit turp edhe ty edhe mirit. Tash i folin çfarë doni. A duhet me trajtuar apo jo? A duhet Monika. Unë do flas po pushojnë ata. Stop, një sekond, dua të dëgjoj Monikën, Monika. Stenaldo, një moment, do dëgjoj Monikën dhe më pas do ja u jap fjalën. Unë do doja që kam nevojë me dojë mos të them diçka. Stenaldo, një moment, do ja jap fjalën Monikës dhe më pas do kthehem tek ju. Unë do doja që dhe Miri dhe Rogertin t'ju lidhin syt dhe në njërin vesh t'i çojnë Artanin Mirit dhe në njërin vesh t'i çojnë Malit. S'është e njëjta gjë. Miri, lutem se e ke qenë mua beti, no? Nuk është e njëjta gjë sepse e dëgjova këtë histori që do ta bënte Stenaldo për lidhjen me Tishin. E kuptoj çfarë do të thuash. Dua të Rogert, Miri, keni respekt për fjalën në studio, është duke folur Monika, drejt që e mori. Stenalodhës. Monika, ka një problem. Ajo që unë pash aty përveç është shumë e shumtuar dhe çdo gjë që tha Arbri nuk jo që mund t'i shtoj bateri dhe fjalë të tjera, por dua të them dy gjëra. E para është jo njerëzore. E dyta tregon një papjekuri të jashtëzakonshme që dhe një fëmijë i vogël nuk e bën atë. Poshtërsi, Monika, poshtërsi është më e saktë. Përveç poshtërsi, ajo është poshtërsi dhe liksi. Dhe tjetra që është akoma dhe më e rëndë, ata përsëri nuk kanë pikën e pishmanllikut të asaj që kanë bërë. Pra, dhe dy gjërat të tjera që kam për të thënë. Dy tjera, dy edhe tre tjera plus. O, ty 200 është për të thënë. 200 është për të thënë, se ti meriton pa fund. Dy gjëra dua të them. Miri ndjeshte shumë i fyer dhe shumë i mërzitur kur i shkonte Mali apo që e përndiqte Artanin. Kjo është 1.000.000 herë më e poshtër se ajo që bënte Mali dhe Artani ndaj Mirit. Unë mund ta pranoj ke Rogerti, po te Miri nuk e pranoj. Pra është një gjë aq e rëndë dhe i ul pik aq shumë Miri, sepse Miri nga një strategji madh doli ke një fëmijë i naçor dhe që s'ka asnjë zgjidhje tjetër. Bravo Monika, bravo. Miri. Atëherë. E para punës, ai veprimi aty ishte komplet duke bërë humor, sepse ne kemi Ne kemi bërë humor dhe batuta sepse kemi shkuar të dy duke qeshur dhe ky po qeshte me batuta tona. Moment tjetër krejtësisht. Moment tjetër, jo, nuk do të deformosh. Nuk mund ta deformosh. Nuk mund ta deformosh. Thuaj të vërtetë. Gjete një moment mungese vëmendje për të ardhur njëri këtej, njëri ande në një situatë konfuzioni dhe për të shprehur mlefin tënd në një mënyrë që ti mendoje do përfundonte e pa vëzhguar mirë. Këtë bëre. Atëherë, ai moment ka qenë vetëm duke bërë batuta edhe nga larg, edhe nga afër dhe i kemi shkuar te veshi sepse atje ne po bënin humor me zë të ulët, me batuta. Jo, Miri. O Monika, më le. Jo, se po gënjen. Jo, nuk ka për të më gënjë, jo, se kalon ball me gënjë deri tani. Po gënjen. Sepse aty në ato moment ka ndërhyrë Selina dhe ka thënë. Jo, po nuk le të Monika me gënjë tu se Monika është e drejtë.
Miri ka ndërhyrë Selina dhe të ka thonë a jeni normal. Jo se keni qenë duke qenë bërë batuta, do qeshte edhe Selina, do qeshte edhe tjerë. Selin të ka... Miri nuk të lejtë do të gënjesh. Miri nuk të lejtë të gënjesh. Në këtë drejtim nuk të lejtë të gënjesh. Se ka ndërhyrë Selin dhe ka thonë a jeni normal. Ju ka thonë a jeni normal. Dhe ju ka shtyr, ju ka larguar. Nuk flasë të kam problem shumë. Mirë, bo, mos më thonë. Mos gënje. Në këtë pikë Miri, ndonjëherë është më mirë të mos thuash asgjë se sa të thuash. Thuaj fal edhe mbaro kjo punë. Po mirë, a duhet të them diçka, ne ta them gabim. Po në plan. Po ne ta them gabim. Si shmoni ju atje, kam mendimin tim. O Miri nuk është normale për moshën që ke. O zotri, a e kupton çka ke bërë apo jo? Për moshën që ke nuk është normale. Për atë çfarë ti nuk është normale. Mund ta bëj Rogerti, por ti nuk mund ta bëj. Ti nuk je shoku Rogerti, o zotri. O zotri, ti nuk je shoku Rogerti, ta kupton apo jo? Nuk e keni gjykuar. Ti nuk je shoku Rogerti. Monika, okej, atëherë. Dëgjoj deklaratën e radhës. Si ty leverdus juve, do me thonë, është duke thënë që Monika s'më do mo, thot ky. Nuk më do pra, ta them. Monika të ka thënë të vërtetën, mos të djekë e vërteta. Tashi, nuk e vërta futin klap Monikën se mendon ti mas budalliqeve tuja. Gjesti jo ishte gjesti poshtër, pik, kaq. Dhe në fund fare kuptova, dhe në fakt kuptova në fund fare që uroj që mos jesh ti iniciatori. Arbër, unë uroj që Mirit mos jetë iniciatori ati veprimi, kaq. Po nuk ka rëndësi për mua, nuk ka rëndësi. Po the pra që po vazhdo kështu, me këto i bie që... Se Miri harroj që dhe ma Angela atje për cigaret u morën vesh me sy. A ka mundësi? Miri, pse nuk e të them ato që diu. Ka mundësi, pa tjetër që ka. Po si, atere, nëse ka mundësi, atere unë ju respektoj ju ku flisni. E ti me ti e më i respektueshmi këtu në të drejtimin. Tani, e pare punës, a i momenti aty ka qenë komplet vetëm humor dhe batuta. E the dy herë. Prit pra dura. Ja të njëm ta mbaroj. Sepse ky ka qeshur aty dhe u kujtua mbas një ore ta ngrente situatë. Tani, ky njeriu këtu që është Stenardo, ky është ai personi që më ka ardhur mua te krevati dhe më ka nejt një orë te veshi. Po ikje, lëvizje mund t'i ikje. Po mund t'i ikje. Jo, po se lëvës të gënjesh. Nuk mund t'i ikje. Kam pyetur, se e falë projnë qestin. Jo, për zotëri nuk gënjesh, është të kam mikrofon. E jotja është pa mikrofon. Kështu duke, së është dëgjuar as i fjallë, që ke thënë. Lebjon, të lutem. Së është dëgjuar as i fjallë. Provokimet bëjnë një ditën. E di si është provokimet. Të lutem, ma ka mundësi? Ka mundësi. A pra, ja, Stenardo që ndëryn. Atere, ky është ai Stenardo që më ka ardhur te krevati, më ka netur një orë te veshi, duke më thënë, incesti. Kam një pyetje për ty. Jo, trim këtu kjo, kam një pyetje për ty. Kam një pyetje. Kam një pyetje, jo, nuk e dëgjoj. Kam një pyetje. Një moment. Një pyetje. Ja pra për këtë që po thua, Kur Stenaldo të ka nejt ty të veshi, të lutem. Kur Stenaldo të ka nejt ty të veshi, ti a kishe mundësi të ikje? Nëse do doje, kishe mundësi të ikje? Sigurisht që kishe mundësi të ikje. Ndërsa ai s'kishte mundësi të ikje, sepse ju e kishit futur në mes. Jo, se je manipulator, do ta çosh mohabetin vend tjetër. Nuk e fe. Më le të mbaroj argumentin. Ja se erdhi ortaku me të mbështet tani me të vërtetme. Erdhi ja se u fut ortaku. Atëre të dëgjojmë Mirin. Stop, dëgjojmë Mirin. Ole Dion, pa mbaroj. Andërhyri Stenaldo, andërhyri Arbri. E pra, atere, ky është ai personi që më ka thënë mua baba i paft, më ka thënë mua ecën di ku forma, hajde tu, se do të gjyme kot, dhe gjithmonë ti, gjithë jetën ke ngrënë në kuris të landit dhe flori. Jo, ato e me ke vëndi. Shumë dakord. Stop, në moment se dua ta. Ato emra e ke vëndi. Sa kam thënë Bukuri. Atere, Miri, stop, nuk flet njeri, Selin, stop, Miri. E marë të mirëqen, si që thua ti. Po pse s'reagohet? Një sekund, të lutem, edhe një herë. E marë të mirëqen, si që thua ti. Çdo fjalë që ti thua që Stenaldo të ka thënë ty,
e zëm se qëndron. Ajo që ne po themi këtu, nuk është çfarë i thua ti Stenaldos. Ajo që ne po themi këtu, është si ti dhe Rogerti përdorni një aftësi ndryshe të... Atëherë, nëse ti më honë që ta kesh bërë atë, unë nuk kam çfarë diskutojmë me ty. Sepse këtu, në asnjë moment nuk po flas për lojë, në asnjë moment nuk po flas për çfarë i ke thënë ti Stenaldos apo çfarë të ka thënë Stenaldo ty. Jam duke folur për një veprim që siç e thash në krye të herës, tregon për ju një mungesë të lartë empatie dhe mbi të gjitha një mungesë të madhe argumenti. Dy njerëz që shohin apo jo mund të merren vesh, siç po merrem vesh unë me ty shumë kollaj me njëri tjetrin. Duke u munduar të flasim. Pse sot që ka keq? Pse sot që ka keq? E kemi bërë shpesh. Një veprim kemi bërë humore kush e di sa herë dhe ky s'e ka marrur kurrë për keq. Atë pjesë. Dhe unë s'e ka përdorur kurrë atë gjë. O Ledion, kam nevojë të bëj një pyetje Rogertit. Po. Pse mendon Rogerti? Jo, do përgjigjesh se s'bën. Pse mendon, fal një sekondë më tuaj. Pse mendon Rogerti që unë pas kam nevojë të shkoj në shtëpi publike për të patur një marrëdhënie me një vajzë? Jam mirë atje po bëj shaka Rogerti. A mundet Rogerti të më shpjegoj mua pse unë duhet të shkoj në një shtëpi publike për të patur marrëdhënie me një vajzë? Çfarë di Rogerti për te faktin që është një temë shëmtuar, Roger, do t'i përgjigjesh kësaj apo jo? E ta shpjegoj, sepse do t'i përgjigjesh kësaj pyetjes së Stenaldos apo jo? Çfarë nuk kupton? Ashtu më duket ai mua. Mu duket një njeri. Ashtu i duket. Ashtu më duket një njeri që ka tentuar këtu paktën me 5 femra. Nuk i ka duket një njeri që për marrëdhënie seksuale shkon te vitrinat. Ka problemi ta. Po kujt i eci aty Roger? Për çfarë arsye? Kujt i eci aty vetëm gimbos i eci. Ti mendon që mungesa ime e shikimit vetëm gimbos i eci them, kujt i eci tjetër? Këtë mendon ti? Gimbos edhe Mateos. Po ta them pra. Këtë mendon ti. Ti mendon se të qeni verbër të bën dikë të pa zoti për pa gjithë. Këtë mendon ti. Nuk do të kthej përgjigje Stenaldo, po Roger, po themi diçka. Mund bëhet shefi që në fakt ky klip del para funit Bigut, sepse dy lojtarë si puna Malit dhe Stenaldos kanë dalë gjithsej në 3 prime. Të dy. A dërëm e mlan, që pos mlan se them. Të dy kanë dalë për gabimet e mia që i kam thënë edhe unë vdes me ato gabime sa t'jep gjallë se kam marrë dënimin nga vllai i madh. E treta kanë dalë për një video që kanë nejtë bashkë. E dyta më fal, dhe e treta është kjo, që në fakt këto lloj lojtash s'kan asnjë gjë për t'i dhënë ma Bigut, përveç se viktimizimin dhe dojnë apostafat me fitu Bigun që të përjashtojnë si mu, si mirin me zarëzi. Asnjë gjë s'kam me thënë, sepse këto njerëz janë njerëz që dorëzohen dhe nuk e luajnë deri në fund. Ne tamam me argumenta. Aq kam me thënë, s'kam më. Kto janë gati për me lanë shtëpinë se s'kan lojë. Edhe pak vllajma i ban nerë që i marrë familja 2 javë, se dorëzimi nuk ka një gjë, ky është një format ku sigurisht përplasen ide, qëndrime, këndvështrime. Në asnjë moment ky nuk duhet të jetë një platform ku dikush merret me dikë për aftësitë e tija ndryshe nga të vetat, kështu që për këtë ta harroni juve. Dhe jo kaq sa ndodhi, po edhe më keq mund të keni këtej nga studio, pastaj e keni vetë në dorë nëse doni të reflektoni apo jo. Kjo ngele gjitha në dorën tuaj. Në fund të ditës, as Arbri, as Monika, o Gjana Masun, nuk mund të zbrast mijat edhe të mbush tuajat. Mund të them vetëm diçka Stenaldos? Jo, Arbër. Stenaldo, nëse më lejon Stenaldo, o Stenaldo, më dëgjon? Të dëgjoj shumë mirë. Më ka pyet goca më e bukur në Tiranë për ty. Ja, bravo. Mos ka qenë. Dhe se mund të jetë informacion këtu. Bravo. Mos ka. Ja konotacioni. Me qëra fjalat e gocat, le t'i lëm djem të zihen me njëri tjetrin, goca. E janë me mua gocat e do maj surprizave.
Bashkoj vetëm një fjali. Brikena, Juela, Nikol, Selin, Edisa, e janë me mua të doma e surprizave, sepse kam dhurata për ju. Ka që kishtë, atë që kishtë. Vajzat sonte do dalin plot e për plot nga ky Big Brother, sepse tani është radha e No City the Brand. Vjen nga poezia e famshme e Lazgush Poradecit, Vdekja e No Cityt. No City sjell për ju veshje sportive që bashkojnë forcën, pasionin dhe poezinë e lëvizjes. No City, sa bukur, fluturo me zemër. Tikzoni, goca, tikzoni. Ai, përgëndë që përgëndë. Very nice. Wow, sa të bukra. Shumë pëlqen. Shumë. Hello. Na, qëto shumë gjëra e bukur. Nesër ko me I vesh. Ka në këtanë paskasje. Okej, mbyllim lidhjen me shtëpin. Afrove, hajde largo. Dhe nuk jam këtu, nuk jam Tash mbyllim lidhjen me shtëpin. Dy veta. Okej. Ndërkohë, një shkëput, po më vjen për të të shtitur, por nuk të shtit do. Okej. Ne do të kthehemi pas kësaj shkëputjeje me të tjera këtu në Big Brother, vetëm pas pak do të zbulojmë edhe emrin e atij që do të lërë shtëpinë sonte. Qëndroni aty.